Përshëndetje miq, mirë se shihemi sërish në takimin e përjavshëm e emisionin Çdo të thotë. Folëm javën e kaluar për xhenetin dhe mirësitë e tij, kuptimet e kësaj fjale të ëmbël të bukur. Po gjithashtu sa herë përmendet xheneti, hoxhallarët nuk harrojnë të përmendin edhe realitetin e kundërt, xhenemin. Dhe pikërisht për këtë të flasim sot. Çfarë kuptojmë me xhenem? Çfarë rrënje, çfarë origjine ka kjo fjalë, nga buron kjo fjalë dhe çfarë kuptimesh ka kjo fjalë. Edhe sot kemi të ftuar hoxhën nderuar Ahmet Kalaja. Selam aleikum Sevin. Aleikum selam wa rahmatullah. Nga buron kjo fjalë hoxh, duhet të ngjashme me fjalën. Një dua me një lutje, lë Zotin për ne, për gjithë ata që po na shikojnë në këto momente, që Zoti na dhurojë xhenetin e të na ruaj një herë për gjithmonë nga zjarri i xhenemit. Siç edhe kemi bërë tradit, e trajtojmë etimologjikisht fjalën, pastaj e shohim dhe teologjikisht pra në kuptimin si term, çdo thot ose në kontekstin fetar. Në kontekstin gjuhësor, arabisht vjen nga kuptimi i diçkaje që nuk duket për shkak të thellësisë. Pra në gjuhën arabe përdoret në këtë kontekst. Diçka që është shumë e thellë dhe nuk i shihet fundi, i thon xhehenem. Pra grop e thellë pa fund, domethënë nuk i duket fundi. Si kuptim gjuhësor, siç tham për xhenetin, ndërsa në kuptimin, le të themi si term, nënkupton banesën ose strehën e fundit tek e cila Zoti do të ndëshkojë njerëzit sipas meritës së tyre për të ndëshkuar. Dikush do të ndëshkohet përjetësisht, dhe do të dalë kurrë nga zjarri i xhenemit, po dikush do të ndëshkohet për një kohë dhe një afat caktuar. Pra, nëse do të bëjmë një përkufizim, do të themi vendi ku Zoti do të ndëshkojë njerëzit që meritojnë dënimin e tij, përjetësisht ose përkohësisht. Pra mund themi ai që rëndonte e përmendim ferri, pra aty ku njerëzit do pretojnë hidhurimin dhe ndëshkimin e Zotit. Në disa libra e gjejmë të ferri, siç gjejmë përkthimin e xhenetit parajsa, gjejmë përkthimin e xhenemit ferri. Ndërkohë, Zoti është i mëshirshëm me krijesat e tij, është i butë, është i dashur, është detyruesi dhe në këtë kontekst e kuptojmë shumë mirë realitetin e xhenetit. Po ndërkohë, për çfarë i duhet Zotit, nëse mund themi kështu, xhenemi? Pra, pse Zoti ka krijuar xhenemin? Çfarë dobi dhe çfarë urtësie kanë atë? Nuk ka dyshim se Zoti i Madh kur e bën diçka, ajo që Zoti e bën e ka patjetër një urtësi brenda, nuk ka dyshim. Por në momentin që ne do të studiojmë pjesën e ndëshkimit të Zotit në tërësi, sprovës në përgjithësi, apo ekzistencës së vet ferrit, pra zjarrit i xhenemit, ne kuptojmë se i Madhi Zot, domethënë njeriu mbasi ja bën të qartë çdo gjë, e orienton tek çdo gjë, domethënë ja sjell argumentat dhe faktet që ai të bindet, të orientohet, i mbetet njeriu pastaj që ai të bëjë zgjedhjen e duhur. Dhe ka disa njerëz që nuk duan ta bëjnë zgjedhjen e duhur, nuk duan të marrin atë opsion që u jep Zoti i gjithësisë. Atëherë Zoti thotë dëgjose, po nuk dëgjove, po nuk u binde, po u tregove mosmirnjohës ndaj meje, atëherë me të vërtetë ti meriton ndëshkim. Jo se Zoti ka nevojë, jo se Zoti, domethënë, me xhehenemin nxjerr mllefin e tij. Jo, xhehenemi është merit ndaj atyre njerëzve të cilët ndaj Zotit tregohen kokçarës, ndaj Zotit tregohen mosmirnjohës dhe të mirave të Zotit ju bin me këmbë dhe nuk e falenderojnë Zotin për këto mirësi dhe begati. Pra Allahu xhelaluhu e ka krijuar zjarrin e xhenemit për, le të themi, 3 arsye kryesore. E para, ata që e meritojnë. E dyta, që të kuptohet dallimi mes atyre njerëzve të cilët i binden, i përkushtohen, durojnë, ecin në rrugën e duhur dhe atyre të tjerëve të cilët domethënë nuk duan ta zgjedhin këtë rrugë. Atëherë cili do të jetë dallimi mes dy grupeve? Dallimi është ta shpërblehen përjetësisht dhe këta do të ndëshkohen pafundësisht. Dhe e treta, në mënyrë që njerëzit, pra na e ka treguar, e ka krijuar në mënyrë që njerëzit mos të bien në zjarrin e xhenemit. Pra nuk është e lehtë që të fitohet xhenemi, sepse Zoti i Madh e ka bërë ta atill jetën e njerëzit që çdo detaj i jetës është një lloj pastrimi për të. Edhe mërzitjet që ne kemi, edhe zënkat me bashkëshorten, edhe problemet që kemi me komshiun, abdesi, namazi, smundjet, hallet, problemet, shqetësimet, të gjitha këto faktikisht përkthehen pastrim dhe larje mëkatësh dhe gjunahësh.
pastaj vjen seanca tjetër ose le të themi stacioni tjetër i pastrimit, që është agonia e vdekjes, dalja e shpirtit, varri, ndërmjetësimet që do të bëhen ditën e Kiametit, vetë ndërmjetësimi që do të bëjë Zoti, faljet që do të bëjë i Madhi Zot. Pra janë shumë gjëra që janë, më thojza le të themi, një lloj pengese që njeriu të përfundojë. Pra vetëm një arrogancë e madhe, një mendimallësi e madhe, një mosmirësie e madhe mund ta shtojë. Pse ne duhet t'i japim fëmijës ilaçin me zor? Asnjë fëmijë nuk e don mjekun. Kur e sheh mjekun, ne patjetër do të përdorim pak forcë që ta mbajmë fëmijën që t'i bëjë gjilpëra apo diçka tjetër. Kjo duket dikush që nuk e sheh në synin prindëror, çfarë thotë? Po ushtrohet dhunë psikologjike me një fëmijë. Sepse shkelje e drejtës fëmijëve, ndërkohë që s'ka lidhje fare dhe s'ka të bëjë fare me shkeljen e drejtave të fëmijëve. Ashtu siç prindi për shembull në moment të caktuar, le të themi edukon fëmijën e tij duke e privuar nga diçka dhe duke i dhënë fëmijës tjetër i cili është korrekt, i cili bën detyrat e kështu me radhë. A kemi këtu shkelje të drejtave? Nuk kemi as pak shkelje të drejtave, sepse prindi nëse e bën një gjë të tillë ose nëse tregon në situata të caktuara masa ndëshkimore ndaj fëmijës, nuk do të thotë se e urren fëmin apo ka mlef ndaj tij, thjesht do që fëmin ta edukoj. Mirë, po nëse fëmia nuk dëgjon dhe vazhdon dhe rritet duke qenë moskokçarës, duke qenë mos falendërues, mos mirënjohës ndaj prindërve të tij, vjen një moment që edhe prindi, domethënë thotë, shif jetën tënde, s'm duhet, ose mund t'i ngrej dhe duart kundër fëmisë. Pra, e ka krijuar Zoti për të bërë balancën dhe dallimin mes dy grupeve, e ka krijuar i Madhi Zot se me të vërtetë këta njerëz kanë bërë një zgjedhje të tillë dhe e ka krijuar i Madhi Zot që të na tregojë që kujdes se ka diçka që nëse njeriu nuk ecë në rrugën e duhur, do të pastrohet diku, do të burgoset diku, do të ndëshkohet diku. Ndërkohë, edhe po themi krimet edhe kriminalët janë të niveleve të ndryshme, pra edhe keqja nuk është një, po ka nivele të ndryshme. Xhehenemi është një grop ku përfundojnë të këqijt, apo aty pastaj ka dhe po themi ndarje në varësi të gjunafeve dhe të keqes që ka ose do të njëjta gjë, domethënë ashtu siç edhe xheneti ka emrat e vet, po kështu edhe xhehenemi ka emrat e vet ose ndarjet e veta. Neve na janë treguar disa prej këtyre ndarjeve, për shembull na është treguar nga profeti nga Zoti në Kur'an, ku thotë munafikët, pra njerëzit dystyrësh, do të jenë në shtresën e fundit të zjarrit të xhehenemit. Shtresën e fundit të zjarrit të xhehenemit. Pastaj, sipas shkallës së mohimit të Zotit të gjithësisë. Dhe në një hadith tregohet se njeriu që do të ketë ndëshkimin më të lehtë në zjarrin e xhehenemit do të jetë xhaxhai i profetit alayhis salatu selam, Ebu Talibi, i cili në momentet e vdekjes, domethënë i shkon pejgamberi selam dhe kërkon prej tij që ta thotë fjalën shpëtuese nga zjarri i xhehenemit, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra ka një fjalë që po ta thotë njeriu qoftë edhe një herë në jetë me shpresë Zotit, një ditë pavarësisht se si mund të shkojë puna e tij në botën tjetër, mund të jetë sebeb ajo që ai të shpëtojë. Tha o xhaxhaim, të lutem, thuaje fjalën, pra la ilaha illallah, në mënyrë që ta kem si argument kur dalim përpara Zotit në botën tjetër. Mirë po, xhaxhai profetit nuk e tha. Edhe pse ai në deklaratat e tij gjatë jetës së tij, sipas transmetimeve të sakta, deklaronte dhe thoshte, unë e di që feja e Muhamedit është e vërteta. Po nuk mjafton, domethënë deklarimi i njeriu, unë e di që Islami është feja e vërtetë që njeriu të shpëtojë në botën tjetër. Duhet patjetër të deklarojë veten e tij si iftar apo si i dedikuar ndaj kësaj feje dhe këtij besimi. Këtë ai nuk e bëri. Profeti alayhis salam tha, ndëshkimin më të lehtë në botën tjetër do ta ketë xhaxhai, ose shkalla më e lehtë e ndëshkimit do të jetë kësaj kategorie si kategoria e xhaxhait tim. Pra, ata të cilët e kanë kuptuar, ata të cilët nuk kanë qenë asnjëherë kundër Islamit, ata të cilët kanë kontribuar në të mirë të fesë dhe të besimit, po problemi i tyre vetëm është se nuk kanë bërë deklarimin. Tha profeti alayhis salatu selam, do t'i vendoset prush nga xhehenemi në nën këmbët e tij dhe domethënë komplet trupi i tij pastaj do të vuaj pasojën dhe do të zinë, pra aq e lartë është situata, thotë do të zinë trut e tij. Pra do të ketë një temperaturë, do të ketë një diçka shumë vështirë. Kjo është shkalla më e lehtë, ndërsa shkalla e fundit ose le të themi fundi, tabani i zjarrit të xhehenemit do të jenë ata të cilët do të jenë direkt në shtresën e zjarrit. Pra, shtresa e zjarrit
pastaj vin munafikët. Aty pastaj është dhe shkalla më e keqe. Munafik do të thotë hipokritët, ata njerëz cilët shfaqen si besimtar, por realisht nuk janë besimtar, po e përdorin fen për interesat e tyre, apo për shkatrimin e fesë, apo për të ruar islamin, apo muslimanët në emër të islamit, apo në paraqitjen e tyre si musliman, siç ndodh herë pas here, njerëz cilët shfaqen si musliman, deklarohen si musliman, sillen si musliman, ngrenë parrulla apo flamuj islamik, po faktikisht ndërkohë qëllimi i tyre është për ta shkatruar islamin dhe muslimanët. Islamin nga brenda, që mund të jetë kjo diçka e vetëdijshme, siç ndodh tek ata cilët i themelojnë këto lloj sektesh dhe grupimesh, dhe mund të ketë pastaj edhe njerëz cilët janë viktima, siç ndodh në përgjithësi. Normalisht kur flasim për zjarrin e xhenemit, ne duhet të kuptojmë se nuk bëhet fjalë për diçka që mund të bëhet dalje apo zgjedhje, apo njeriu mund gjej një metodik për të shpëtuar apo për të dalë anash, s'bëhet fjalë. Pra zjarri i xhenemit, siç e thot profeti alayhis salam, kur e ka krijuar Zoti për herë të parë, përgatitja e tij deri për të qenë xhenemi ka marrë 3000 vjet. Tani a 3000 vjet me vitet tona, a 3000 vjet me vitet e ahiretit, a 3000 vjet me vitet e dritës, i një Zot e din. Thot 1000 vjet u ndez. Pra morat ngjyrën le të themi të verdh. 1000 vjet thot profeti alayhis salam mori ngjyrë të kuqrem dhe një 1000 vjeçin e tretë ai është nxirr. Pra bëhet fjalë domethënë për një ndëshkim i cili domethënë ose siç tha profeti alayhis salam, çdo lloj zjarri dhe vulkani dhe çdo gjë që ndizet në këtë botë, sikur të mblidhej e gjitha në një vend. Zjarri i xhenemit është 60 herë më i fuqishëm. Pra llogariti në këtë botë çfarë zjarresh ka? Ktu futet dielli, ktu futet le të themi bërthama e tokës. Çdo lloj zjarri që ndizet, sikur të mblidhen të gjitha në një vend, shumëzim për 60 është zjarri i xhenemit. Pse e thash këtë? E thash këtë se ne duhet të kuptojmë se nuk bëhet fjalë për një ndëshkim shpirtëror, po bëhet fjalë për një ndëshkim real i cili do të prekë njerëzit edhe shpirtrat e tyre, ashtu siç parajsa, pra xheneti, nuk është diçka shpirtërore, diçka që e përjeton shpirti, po do të jetë diçka që e përjetojnë njerëzit realisht, ashtu siç janë ata, edhe zjarri i xhenemit është diçka reale që do përjetojnë njerëzit realisht, trupi i tyre edhe shpirti i tyre. Për këtë arsye, siç u përmend, domethënë, dhe siç përmendet në Kur'an, përmendet shumë shpesh, tregohet shumë shpesh. Sa herë përmendet xheneti, përmendet dhe xhenemi. Lutjet e profetit, sa herë lutet për xhenet, i kërkon të Zotit mbrojtje nga zjarri i xhenemit. Sa herë kërkon të mbrojtje e Zotit nga zjarri i xhenemit, i kërkon të Zotit xhenetin. Normalisht që kjo ka një urtësi që njeriu të jetë i balancuar mes të dyjave, ëh, se nganjëherë kur lutesh për xhenet duket vetë sikur je në xhenet. Atë kur lutesh për zjarrin e xhenemit, domethënë kujdesesh edhe ruhesh edhe aty ushqej të dyja ndjenjat, edhe shpresën edhe frikën dhe drojen. Domethënë tek të dyja. Ndërkohë ju thatë që shumë e vështirë që njeriu të përfundojë në xhenem vetëm nëse ai refuzon në mënyrë të vazhdueshme mirësitë dhe ofertat e Zotit, nëse themi kështu. Sepse ti ka dhënë Zoti gjitha hapësirat, gjitha mundësitë. Thot, po të thuash shahadetin. Ju thot mjafton që të thoni shahadetin është një mundësi për namazin, po ta agjërosh Ramazanin, po të falësh xhuman rregullisht dhe të japësh rëndësinë e duhur xhumas, po të jesh i rregullt me Ramazanin, me agjërimin, po të bësh haxh. Pra ka aq shumë hapësira dhe stacione që Zoti i Madh i ka lënë njeriu në këtë botë që ai të ketë mundësi të pastrohet edhe të dalë pa gjuna dhe pa mëkate. Për këtë arsye në thonjza është ajo që shumë e vështirë që njeriu të shkojë në xhenem, por është në thonjza sepse faktikisht kur e krijoi thot Zoti i Madh xhenetin dhe xhenemin, thot profeti alayhis salam, i tha Xhibrilit alayhis salam, shko shih, vizitoj. Kur e vizitoi Xhibrili xhenetin, u kthye tek Zoti dhe tha: "O Allahu, Zoti im," i tha, "mendoj se s'ka për të ngel njeri pa e fituar xhenetin." Tha Zoti: "Shko shihe prap." Kur u kthye Xhibrili alayhis salam për herë të dytë, tha: "O Zot, kam frikë se s'ka për të futur më njeri në xhenet." I tha Zoti: "Shko vizito zjarrin e xhenemit." Kur e vizitoi Xhibrili për herë të parë zjarrin e xhenemit, tha: "O Allahu, Zoti im, mendoj se s'ka njeri që do të futet në zjarrin e xhenemit." Tha Zoti: "Shko vizitoje prap." Kur erdhi për herë dytë, tha: "O Zot, ta kam frikë se gjithë do të përfundojnë në zjarrin e xhenemit." Profeti alayhis salam e komentoi këtë dhe tha: "Huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bi ash-shahawat." Xhenetin Zoti e rrethoi me vështirësitë, me përpjekje, me mund, ndërsa xhenemin Zoti
e rrethoj me dëshira dhe pasionet. Pra, dëshira dhe pasionet e njeriut e orientojnë njeriun faktikisht e tërheqin njeriu pas dëshira dhe pasionet janë ato që njeriu mund t'i bëjë me qejf, me dëshirë. Mirë po e çojnë njeriu në xhenem. Pra pasionet e ndaluara në vetvete fshehin pastaj aty dhe hidhërimin e Zotit, çka mund ta çojë njeriu në ndërsa ta fitosh xhenetin do të thotë vështirësi dhe mund, përpjekje, do të çohesh të falësh mëngjes, do të marrësh abdes me ujë të ftohtë, do të agjërosh 12 orë apo 17 orë apo 18 orë apo 20 orë siç ndodh në lart në Norvegji dhe në Danimark. Pra, domethënë njeriu kur themin ne që është e vështirë për të fituar xhenemi, thjesht duam t'japim atë si hariqin, duam t'japim lajmin e mirë se njerëzit mos ta kalojnë çështjen e xhenemit në fobi, po që njeriu do të jetë i kujdesshëm, do të jetë i kujdesshëm. Profeti alayhis salam në 5 vakte sa herë që falej, pra farza apo sunete, thoshte Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar wa adhabil qabr wa min fitnatil mahya'i wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Pra 5 herë në ditë profeti lutej o Zot më ruaj nga zjarri i xhenemit. Dhe vazhdimisht në lutjet e tij për shembull dhikri i mëngjesit dhe i darkës se ka edhe lutjen pra nga zjarri i xhenemit. Pra njeriu duhet të jetë i kujdesshëm sepse një fjalë mund bëhet sebeb. Rubba kalimatin la yulqi laha balan min sakhatillah yahwi biha fi an-nar 70 kharifa. Ndoshta një fjalë që njeriu e thot nuk i kushton rëndësi, pa aty ai po hidhron Zotin dhe Zoti e zhyt në zjarrin e xhenemit për 70 vite. Pra nganjëherë ne i nënvlerësojmë gjërat apo i nënvlerësojmë njerëzit dhe mund të jenë këto lloj veprimesh që ne ndoshta na duket edhe domethënë një lloj shakaje apo ndonjëherë që tregojmë superioritet ndaj tjerëve, mirë po mund të fitojmë për shkak këtyre veprimeve zjarrin e xhenemit. Pa njeriu duhet të jetë i kujdesshëm. Dhe normalisht duhet të pas parasysh edhe diçka tjetër. Kur thuhet në tekstet fetare kush e bën këtë ka xhenemin apo do të dënohet, nuk nënkupton që patjetër do të shkojnë në xhenem, po nënkupton që kjo faktikisht meriton ndëshkim. Po nuk do të thotë se ky njeri që e bëri këtë është në xhenem. Pra ne duhet bëjmë dallimin mes asaj që veprimi është i dënueshëm, po personi ndoshta nuk dënohet. Se mund të ketë të mira, mund të ketë vepra të mira, mund të ketë sevape, mund të ketë gjëra që edhe pse e ka bërë këtë gjuna apo ndoshta shumë gjuna të tjera, mund të jetë një fjalë e mirë që e shpëton këtë nga gjitha të këqijat që ka bërë. Mund të jetë udhëzimi dikujt në Islam, e ky mund të jetë bërë sebeb për njerëz e për popull të tërë që të bëhen musliman, ky që u bë sebeb i pari, për shkak të tyre të shpëtojë edhe ky. Ndoshta nuk i shifen mëkatet fare që ka bërë. Pra normalisht që ne flasim konceptin regulator, edukativ, në konceptin psiqik, në konceptin e balancimit dhe ekuilibrimit. Pastaj punët i takojnë Zotit gjithësisë. Pasi që thash edhe kjo është shumë e rëndësishme, nëse thuhet për diçka në fen tonë që kush e bën këtë do të dënohet në zjarrin e xhenemit, kjo nuk nënkupton që të gjykojmë mbi personin, mbi individin. Ka do të ndajmë veprën nga vepruesi. Ju përmend gjithashtu disa vepra të cilat profeti alayhis salam i ka konsideruar vepra të cilat e çojnë njeriu në zjarrin e xhenemit. Ndërkohë pasi dikush gabon dhe e bën këtë vepër, a duhet të pendohet specifikisht sepse duket sikur është afër xhenemit, pra duhet që të distancohet dhe të pendohet për këtë vepër? Njeriu duhet të pendohet në tërësi. Pra ne nuk do ta lejmë pendimin një formë të vepruarit ton vetëm pasi mëkatojmë. Pendimi do të jetë i vazhdueshëm, sepse ne mund të bëjmë edhe mëkate me zemër. Mendemasia është mëkat zemre, smira është mëkat zemre, zilia është mëkat zemre, injorimi i tjerëve është mëkat zemre. Pra pendimi duhet të jetë edukata jona. Normalisht pendimi bëhet edhe më obligativ, edhe më i pëlqyeshëm, edhe më i dobishëm atëherë kur njeriu bën mëkate në tërësi, apo kur bën ndonjë mëkat në veçantë. Mëkatet e mëdha kanë një përkufizim. Mëkati i madh quhet çdo mëkat që Zoti e ka quajtur ose profeti mëkat i madh, siç thonë për shembull 7 mëkate të mëdha. Çdo mëkat për të cilin ka kod penal në këtë botë, çdo mëkat në të cilin është thënë se kush e bën është i mallkuar ose është i pafe, se ka mëkate që thuhet është i pafe ai që e bën këtë gjë. Po faktikisht në analizë nuk del se është i pafe personi, po është thënë për të kuptuar që është e keqe shumë, është e rëndë shumë, dhe çdo mëkat për të cilin ka ardhur një ndëshkim në xhenem i detajuar.
I përmendur, i përcaktuar. Jo, i detajuar. Pra, kush e bën këtë gjë 70 vjet në xhenem, siç e tham ne për shembull, apo siç është përmend për përgojimin, ose siç është përmend për rastin e bixhosçive apo për rastin e atyre të cilët janë të mvarur nga alkooli apo droga, ja, është diçka e përmendur, thuhet ky njeri do ta ketë kështu në botën tjetër, pra e detajuar. Ndërsa mëkatet e tjera për të cilat thuhet xhenem ose ndëshkim në botën tjetër quhen mëkate të vogla, quhen mëkate të vogla. Pra i madh quhet ai mëkat për të cilin është përmendur një ndëshkim i detajuar në zjarrin e xhenemit. Hosh, ne bëjmë një shkputje të shkurtër dhe rikthehemi sërish bisedës tonë, ndërmjet shihemi pas pak. Rikthehemi në pjesën e dytë dhe do të vazhdojmë të flasim sërish për xhenemin, temën e sotme. Ndërkohë, Hoxh, a ka shpresë në xhenem, pra si ndahen banorët e xhenemit? Ka për atyre të cilët do të qëndrojnë një pjesë dhe pastaj shpresojnë që të dalin, apo do të jenë përjetësisht në xhenem, pra si është realiteti i banorëve të xhenemit? Faktikisht, domethënë, flasim gjithmonë në konceptin islam se si trajtohet çështja e xhenemit në botën tjetër. Njerëzit në xhenem do të jenë dy kategori, ata të cilët do të ndëshkohen përkohësisht dhe një ditë do të dalin ose mbas një kohe të caktuar do të dalin, dhe ata të cilët do të jenë përjetësisht në ferr, të gjithë jo besimtarët, të cilët nuk kanë ndjekur dhe pasuar profetin alayhis salatu wassalam, ateistët, agnostikët, çdo njeri i cili nuk është në islam, sipas konceptit dhe besimit islam, ky njeri në botën tjetër është në ferr përjetësisht, pra në zjarr xhenemit, derisa të thotë shahadetin. Nga shahadeti e brenda, atëherë njerëzit, edhe nëse do të ndëshkohen në xhenem, çfarë do lloj mëkati që të bëjë, për këtë njeri ka një fije shprese, sepse Zoti ja ka bërë haram, pra ja ka bërë të ndaluar zjarrin e xhenemit, pra xhenemin, çdo njeriu i cili vdes si besimtar. Përjetësinë në të, Zoti ja ka bërë të ndaluar ferrit, zjarrit, xhenemit, përjetësinë në të për çdo besimtar. Kështu që përjetësi për besimtarët nuk do të ketë. Po mirë, dikush mund thotë po mirë që e ka mirë puna, si një ditë do të dalim. Nuk është situata kaq e thjeshtë, as nuk është situata kaq e lehtë, sepse, domethënë, profeti alayhis salam na tregon pikërisht për të larguar këtë lloj mendimi idiotesk. Profeti alayhis salam tregoi se ditën e Kiametit Zoti do sjellë njeriu më të vuajtur në këtë botë prej besimtarëve të mirë. Edhe Zoti thot profeti alayhis salam do ta fusin në xhenet një moment, një çast. Pra nuk do ta lejë aty për një kohë, edhe pastaj të dalë ky njeriu nga xheneti i Zotit. Edhe do ta sjellin në tokë. Do i thot Zoti, ky është më i vuajtur i besimtarëve, nuk e di si mund të jetë më i vuajtur i besimtarëve. Do i thot Zoti, o robi, në syt njerëzimit mbar, a ke kaluar ndonjë vështirësi në jetën tënde, sa ke jetuar ti? Thot, o Zoti, betohem në madhështinë tënde, në madhërinë tënde, se unë nuk kam kaluar asnjë vuajtje në jetë. Thot profeti alayhis salatu wassalam, Zoti do të sjellë njeriu më të begatuar prej banorëve të xhenemit, prej jo besimtarëve. Pra njeriu, si më thënë, që s'ka pas asnjë vuajtje, asnjë hall, asnjë siklet në jetën e kësaj bote, për sa i përket vështirësive dhe vuajtjeve. Mirë, po ky njeriu është për banorëve të zjarrit. Zoti thotë do ta fusi vetëm një moment në zjarr xhenemit, pra nuk do ta lej orë apo ditë aty, pastaj ta nxjerrin. Një moment edhe në zjarr. Thotë o robi im, në syt njerëzve, o robi im, a ke përjetuar ndonjë mirësi gjatë gjithë jetës tënde, sa ke jetuar në atë botë? Thotë, pasha madhështinë tënde o Zoti im, pasha madhërinë tënde, nuk kam jetuar në jetën time asnjë moment mirësie dhe begatie. Pra, një zhytje dhe e bëri njeriu të harrojë të gjitha mirësitë e kësaj bote. Merre mend njeriu i cili do të jetojë aty disa orë, apo disa ditë, apo disa javë, apo disa vite, dhe nuk bëhet fjalë më pastaj me parametrat kohore të kësaj bote. Pse? Sepse fa inna yawman inda rabbika ka elfi senetin mimma ta'udun. Ditët e ahiretit, pra ditët e Zotit, janë sa 1000 vite këtu. Pra një ditë atje në xhenem i thon 1000 vite nëse do të ecim me kalendarin e kësaj bote. Kështu që nuk është çështja e po mirë me që do të dalim, pra nuk është çështja, ore njeriu duhet punoj, duhet mundohet që mos të shkoj deri aty. Është njësoj si kur thua, ka raste që mund të kapësh telin e korrentit, por nuk të zën korrenti.
Po mirë, ne do të rrim me këto rastet, apo duhet të largohemi korrentit, zjarrit, apo çdo gjë që na rrezikon jetën. Edhe puna e zjarrit xhenemit, domethënë, okay, do të ketë njerëz që do të dalin, po pse ne duhet mendojmë që i ditë do të dalim, ndërkohë që Zoti na ka dhënë gjitha mundësitë, na ka dhënë gjitha shanset, na ka dhënë gjitha hapësirat që ne, domethënë, mos ta ndjejmë, mos t'i afrohemi, mos ta prekim dhe mos kemi punë fare me zjarrin e xhenemit. Pra ne duhet të besojmë, duhet të bëjmë vepra të mira, duhet të sillemi mirë, duhet të bëjmë bamirësi, duhet të kontribuojmë më sa kemi mundësi, e gjithë kjo për të arritur kënaqësinë e Zotit dhe për shpëtuar nga zjarri i xhenemit dhe për fituar xhenetin e Zotit. Pra, mos mendojmë këtë pjesë që do të ketë njerëz që do të dalin, hase një ditë do të dalin disa ç'na duhet neve me sport. Është sport i vështirë. Zjarri i xhenemit nuk është gjë e lehtë që thua se ka hapësira. Okej, më thon çat shkruajt Zoti edhe si të jetë shkruar për njeriu është domethënë ajo që ai ja ka bërë vetes kur i thon. Po ne themi trajtimi teorik ose kur e trajtojmë si temë është gjë tjetër, ndërsa mënyra se si ne duhet ta jetojmë jetën tonë, duhet ta jetojmë ta tillë që të bëjmë çdo gjë dhe çdo vepër që bëhet sebeb për ne për të na larguar apo për të shpëtuar nga zjarri i xhenemit. Dhe normalisht mbas njësimit të Zotit qëndron në kokën e gjërave që e shpëton njeriu nga zjarri i xhenemit është kujdesi i tij ndaj namazit. Pra nuk ka si namazi që njeriu të shpëtojë një herë për gjithmonë nga zjarri i xhenemit, mos ketë punë fare me zjarrin e xhenemit. Profeti alayhis salam tha, gjëja e parë për cilën njeriu do të pyetet në botë tjetër është namazi i tij. Nëse me namazin e kalon mirë, atëherë çdo gjë do të kalojë mirë. Ndërkohë, edhe pse dy termat janë shumë të ngjashëm, xhenet dhe xhenem duken si shumë të praafërt, realiteti i botës tjetër është se janë dy të kundërta, pra begati e pafundme dhe ndëshkim i pafundëm. Që do të thotë që këto janë dy terma që duhet na bëjnë serioz, pra duhet të i marrim seriozisht këto dy realitete dhe ju thatë se duhet të punojmë. Po cilat janë disa vepra specifike që profeti Elesemi ka përmendur se kush i bën këto është i ruajtur nga zjarri i xhenemit. Qoftë dua specifike, qoftë vepra siç mund të jenë respektimi prindërve, jetimi, sadakaja, nuk e di domethënë, diçka specifike sepse duhet ta marrim seriozisht dhe ta kemi pjesë të përditshmërisë tonë. Absolutisht. Pra e nisëm me një shmërim, shirku. Shirku është kapitulli më i keq, kapitulli më i madh, kapitulli më i rrezikshëm që i bëhet sebeb që njerëzit shkojnë në zjarr xhenemit. Portakaria ndaj Zotit. Pra kjo është një vepër cilën e kundërta e saj, nëse njeriu realizon tauhidin, i ka të gjitha shanset, ndoshta edhe mos ta shijojë fare zjarrin xhenemit, çfarëdo që të ketë bërë nga mëkatet dhe gjunahet. Si tha Zoti i gjithësisë në hadithin kutsi, o biri i Ademit, o njeri, nëse ti më takon në botën tjetër dhe ke bërë mëkate sa peshon toka, mirë po nuk më ke bërë idhujtarin, tha unë do t'jap ty sa peshon toka falje dhe mëshirë. Pra kapitulli më i rrezikshëm që e çon njeriu në xhenem dhe kapitulli më i rëndësishëm që e shpëton njeriu nga zjarri i xhenemit është njëshmëria, pra besimi i vërtet, tauhidi i pastër, i papërlyer. 2 është kujdesi i njeriu ndaj namazit. E kundërta mos kujdesi ndaj namazit. Për këtë arsye, i vetmi ajet kuranor në thonjza që tingëllon edhe pak çuditshëm, thot Zoti, "Fawailul lil musallin." Mirë për ata që falen, po edhe falet edhe mirë, se fjala wail përkthehet mirë, po përkthehet edhe lugin në zjarr xhenemit. Po si ka mundësi që të thuhet kjo? Sepse vjen ajeti pasues që thot, "Alladhina hum an salatihim sahun." Ata të cilët ndaj namazit janë të shkujdesur. Pra kemi të bëjmë një popull që falen, por nuk janë të kujdesshëm me namazin. Ke pastërtia, tek abdesi, tek koha, tek përqendrimi etj etj. Thotë Zoti mirë për ata, sepse qëllimi i namazit është që njeriu të reflektojë në jetë pozitivisht. Qëllimi i namazit është që namazit t'i japësh hakun. Ka diçka që quhet kusht, ka diçka që quhet shtyll, ka diçka që quhet farz, ka diçka që quhet vajxhib, ka diçka që quhet sunet, ka diçka që quhet përqendrim. Pra, do të falemi. Zoti tha mirë, që do të thotë, kujdesi ynë ndaj namazit është kapitulli më i rëndësishëm që e shpëton njeriu nga zjarri i xhenemit dhe i jep xhenetin. E kundërta, mos kujdesi apo mos falja, Zot na ruaj, është një nga arsyet kryesore që e çon njeriu në zjarrin e xhenemit. Po kështu mund të përmendim pastaj duke pasur arsysh edhe rregullat që ne tham gjatë fillimit të emisionit se si funksionojnë gjërat, pra edhe pse po themi tani se kjo gjë e çon njeriu në xhenem, duhet kuptuar në kontekstin
kontekstual të përgjithshëm dhe jo në kuptimin literal që ne do të flasim disa fjalë profetit selam. Për shembull, për gjërave që profeti alayhis salam ka treguar se nëse njeriu e bën, Zoti do t'ia ndalojë, do t'ia bëjë haram zjarrin e xhenemit, është respekti i tij ndaj prindërve të tij. Është prej gjërave të cilat përmendet në Kur'an, përmendet në hadithe shumë, që kujdesi ndaj prindit është portë e xhenetit. E kundërta, mos kujdesi ndaj prindit është një nga portat dhe është një nga arsyet më të mëdha që Zoti na ruaj njerëzit përfundojnë në zjarrin e xhenemit. Pastaj mëkatet e mëdha, të gjitha, që do të thotë magjia dhe magjistarët, do thonë një njerëzit fallxhorët, orakujt, ata të cilët merren me astrologji, jo astronomi. Astronomia është shkencë, është diçka korrekte, nuk ka asnjë problem. Astrologjia është që zbulon fatet. E cila përfshin horoskopin. Po, absolutisht. Kjo është një kapitull që i çon njerëzit apo njerëzit të cilët pretendojnë se zbulojnë të fshehtën, siç ndodh me fallxhorët, të rëndomt apo jo të rëndomt, të gjitha këto konsiderohen kapituj të rrezikshëm që e çon njeriu në zjarrin e xhenemit. Kujdesi dhe mos kujdesi ndaj jetimit. Pra, Zoti i Madh e tha në Kur'an, ata njerëz që marrin pasurinë e jetimëve faktikisht janë duke marrë zjarr nga xhenemi. E kundërta, ata njerëz që kujdesen për jetimet, ata do të jenë bashkë me profetin alayhis salam në xhenet. Prej gjërave që është përmendur, domethënë në hadithin e profetit alayhis salam është për shembull mirësjellja me fqinjin ose mos mirësjellja me fqinjin. Pra një komshillik i mirë, një fqinjësi e mirë është një nga sebebet që njeriu të fitojë xhenetin dhe një komshillik i keq apo një fqinjësi e keqe është sebeb që njeriu të fitojë zjarrin e xhenemit. Mungesa e devotshmërisë, o pejgamberi i Zotit, çfarë i çon më shumë njerëzit në xhenet? Tha devotshmëria. Atëherë e kundërta, i çon njerëzit në xhenem. Morali dhe edukata e mirë, sjellja e mirë. Tha o pejgamberi i Zotit, çfarë i çon më shumë njerëzit në xhenet? Tha sjellja dhe edukata e mirë. Ndoshta njeriu me edukatën e tij dhe me sjelljen e tij arrin gradat e atyre që falen shumë dhe agjërojnë shumë. Pra bëhet fjalë për faljen dhe për agjërimin vullnetar dhe nuk bëhet fjalë për faljen dhe për agjërimin farz obligativ. Ndërkohë që profeti alayhis salam ju përmend në prezencën e tij një grua e cila falej shumë, agjëronte shumë vullnetar, nuk flitet për farzin, mirë po nuk i linte rehat njerëzit me gjuhën e saj, një nga problemet që e çon njeriu në xhenem. Tha profeti ajo do të jetë në ferr, ajo do të jetë në xhenem. Dhe përmendën në të njëjtin mezhlis një femër tjetër e cila nuk njihej, nuk shquhej si ishte një adhuruese apo që bënte adhurime vullnetare, agjërim apo namaz. Mirë po njerëzit janë të qetë prej saj dhe ajo sillej mirë me njerëzit. Tha profeti alayhis salam, ajo është në xhenet. Gjëja që më shumë t'i fut njerëzit në xhenet është devotshmëria dhe sjellja e mirë, edukata. Pra, me le të themi këto janë disa nga gjërat më pikante, normalisht mund të përmendet kamata, si nga kapitujt më të rrezikshëm që i ke shpall luftë Zotit dhe që bëhet sebeb vjedhja, padrejtësia ndaj njerëzve është kapitulli më i rrezikshëm, mendoj unë, mbas idhujtarisë. Padrejtësia ndaj njerëzve është kapitulli 2 që e çon njeriu në zjarrin e xhenemit. Sepse ka ca gjëra që Zoti mund të t'i falë. Or çado që të ketë bërë njeriu Zoti mund ta falë, i ke hyrë në hak tjetrit. Pra i ke bërë padrejtësi dikujt, i ke bërë zullum, siç thuhet në gjuhën popullore. Atë Zoti se fal, sepse ke të bësh me njerëzit. Do të thonë duhet ta bëj hallall njeriu që i ke bërë padrejtësi, pra duhet të ta fali. Po mirë, po nëse ai nuk ta fal, do të ketë njerëz që do të falin njëri tjetrin në botën tjetër. Do ta falin. Dhe Zoti këta do t'i falë vetëm se falë shokun e tij apo vllajën e tij. Po do të ketë njerëz në botën tjetër që nuk falin. Ta kërkojnë drejtësi, nuk do të kërkojnë hakun e tyre. E nëse ai tjetri kërkon hakun e tij dhe ti nuk ja shlyn dot me sevape, atëherë i bie që të marrësh nga mëkatet dhe gjunat e tij. Për këtë arsye, për ta përmbyll me një hadithin e Borerës, profeti alayhis salam tha, a e dini ju se cili është i falimentuar në botën tjetër? Tha në profeti i Zotit, më fal. Tha, a e dini ju se cili është i falimentuari? Tha në ta o profeti i Zotit, i falimentuar është ai që s'ka dyshe në xhepin e tij, pra s'ka asgjë. Tha jo, tha profeti i falimentuar te Zoti në botën tjetër është ai njeriu i cili vjen me namaz, me agjërim, me zekat, këtë e ka sharr, këtij i ka gjujt, këtij i ka bërë padrejtësi, këtë e ka ofenduar dhe do t'ia marrin sevapet dhe shpërblimet. E nëse i mbarojnë, s'ka më, do të marrin nga gjunahet e tyre dhe do të zhytet në zjarrin e xhenemit. Ose hadithi tjetër që tha profeti sallallahu alajhi wasallam, regjistrat e Zotit janë 3, regjistër që kush regjistrohet në të Zoti se fal kurr,
regjistër që kush regjistrohet në të, Zoti s'do t'ja di pse është regjistruar në të, dhe regjistër që kush regjistrohet në të do të ketë drejtësi. Regjistri që kush regjistrohet në të është ai regjistër që Zoti s'do t'ja di pse është regjistruar në të, është regjistri i gjunave që njeriu ka mes tij dhe Zotit. Regjistri që nëse regjistrohet njeriu në të dhe vdes me emrin aty, Zoti se fal kurr, është i mosbesimit, i kufrit, i shirkut, i idhujtarisë etj. Dhe regjistri i cili quhet regjistri i drejtësisë është problemi që kanë njerëzit me njëri tjetrin. Hosh Zoti shpëlbeft për gjithë argumentet dhe shpjegimet tuaja. Amin, ndërkohë Zoti shpëlbeft. Për miq, këto ishin minutat e emisionit sotëm, folëm për xhehenemi, këtë realitet të hidhur, të cilët do të përfundojnë ata të cilët, ashtu siç Hoxha e përmendi, do të refuzojnë mirësitë dhe po themi mundësitë që Zoti i ju jep çdo moment të jetës së tyre. Kështu që le të mundohemi dhe po themi modifikojmë sjelljet tona që të ruhemi nga ky përfundim i keq. Zoti shpëlbeft që na ndoqi mirë takofshim. Selam aleikum.